Prizreni është qytet që vizitohet gjatë tërë vitit, por këtyre ditëve janë mijëra vizitorë që vijnë në këtë qytet për të parë bukuritë e Prizrenit, e bashkë me këtë për të parë dhe trashëgiminë e lashtë që posedon Prizreni. Duke filluar nga Ura e Gurit, që është traditë e qyteteve të lashta, pastaj Kalaja që rri si një vrojtues e pandalur për të pritur e përcjellur mijëra turistë e vizitorë që vijnë në këtë qytet bashkë me kompleksin e Lidhjes Shqiptare të Prizrenit, që është bazamenti i parë kombëtar dhe vendtakimi i shumë shqiptarëve anekënd nënqiellit të Ballkanit e më gjerë. Këto dhe bukuritë e tjera joshin vizitorët e shumtë e tani më dihet se Prizreni është edhe njëri nga dhjetë pika turistike më të bukura të Evropës. Kjo të thuash se është bërë falë pastërtisë, falë trashëgimisë, që ofrojnë ushqim kualitativ, shërbime të mira e mbi të gjitha dhe të këndshme për ata që vizitojnë këtë qytet. Tani rregullimi dhe renovimi komplet i qendrës së Shadërvanit ka bërë që vizitorë të shumtë të vizitojnë këtë qytet, e jo rrallë këtu hidhet vallja e bukur e atyre vizitorëve. Kështu tani më prizrenasit për faktin e jetojnë këtu dhe nuk e shijojnë sa duhet ëmbëlsinë e bukur që ka Prizreni. Vizitorët që vijnë këtu edhe me ambiente të krijuara, trashëgiminë e pasur, pritjen e bujarinë e këtushme, ata ndahen shumë të kënaqur. Prizreni po bëhet pika më atraktive e kësaj pjese të Ballkanit Perëndimor, e kjo padyshim se prizrenasit duhet t'i bëjë krenarë.